E mësove këtë vit? Në... Këtë vit edhe unë kisha e gjysha që flis... A, flisje në video me gjyshan? Jo, vetëm shqip. Vetëm shqip me gjyshan? Edhe përndaj kam kuptuar shumë shpejt. Prej gjyshas? Gjuhen, po. Po, për... Për folur është qike vështje, nuk me del... Nuk të del në shqip. Si të duket për shembul që shumë shqiptar ike në Francë për një jetë më të mirë, kurse ti bën kundër të në po, Leparisin për Tiranën? Ku habit shumë. Habitën shumë, ha? Se unë jam këtu, se kam gjendur atje. Qatë thonë, për shembull? Po, pse këtu, është më mirë në Paris. Po, nuk jam dakord, sepse unë mendoj që është vendi ynë këtu. Edhe duhet, është detyra jonë, që kthehemi prapë pastaj. Okej. Okay. Kupton, e di që këtu jetë është më vështirë. Është vërtet, po... Ti e kupton dhe me thënë që këtu jetë po, ashe vështirë. Po, i di shumë mirë, po... Po qarë ti bësh, dhe... Se flu! E kupton ti që këtu është e vështirë jetë? Po, e di. Por më vona ma, fillon edhe dhe përstatësh. Duhet. Të thonë të përshumë, po, normal që ti jeton mirë këtu, se jeton me rogë Franca. Po, ta thonë, ha? Shumë. Ta thonë. Çdo ditë. Çdo ditë. Për shembull, çka ka Shqipëria më keq se Franca? Po. Që ti e ke kuptuar. Organization. Organizimin, a? Është rrëmuj, është kaotike Tirana. Është shumë rrëmuj. Jo. Autobusi për shembull? Jo, autobus është okay. Nuk është pikës problemi për pa, mi. Po, nuk është me i problemi. Cili është ma, por? Problemi me i madhë? Shu për letrat. A, burokracit e letrave, administrata. Do që i kësë.